Shërbimet e policisë rrugore kanë arrestuar në flagrancë shtetasin Indrit Halili, 38 vjeç, banues në Shkodër. Arrestimi i tij u bë pasi në rrugën Shkodër-Shirok, në vendin e quajtur Ura e Bunës së Vjetër, u kap duke drejtuar në gjendje të dehur në masën 0.76 mg/litër, mjetin tip Nissan me targa AA268MV. Materialet ju referuan në prokurorinë e rrethit gjyqësor Shkodër. Për veprën penale, drejtimi mjetit në mënyrë të parregull në gjendje të dehur, parashikuar nga neni 291 i kodit penal. Gjithashtu nga policia rrugore në kuadrë të rritjes së parametrave të sigurisë rrugore, janë pezulluar 11 leje drejtimi për te kalim të normave të shpejtësisë, si dhe janë vendosur 123 masa administrative për shkelje të ndryshme të kodit rrugor. Nga shërbimet e policisë rrugore, do të organizohen shërbime të ndryshme për kontrollin e zbatimit të normave të sjelljes në rrugë, në zbatim të legjislacionit rrugor me qëllim parandalimin e aksidenteve dhe normalizimin e rrjedhshmërisë së trafikut rrugor.